Franca nuk ka amendje në mbështetjen për Macedoninë e Veriut dhe Shqiprin në rukëtimin e tyre drejt bashkimit Europian. Lerson ministri jashtëm Bujar Osmani, i pyetur nëse ekziston mundësia që të ndajnë rrugët e tyre, sidomos pas deklaratës së presidentit francez Emmanuel Macron, i cili në Tiranë saksoi se vendi i tij do të mbështesë Shqiprinë në procesin e integrimit evropian. Nëse do të ketë ndarje, duhet ta pyesni partinë opozitare. Topi është tek ne dhe ndryshimet kushtetuese janë momenti që do të vendos nëse do të ketë ndarje ose vazhdim të bisedimeve me Bashkimin Evropian bashkë me Shqiprinë. Për momentin është çështje opozitës, por për shkurt do të bëhet për të gjithë ne. Ministri Osmani është shprehur optimist për ndryshimet kushtetuese dhe se nuk do të ketë ndarje të Shqipërisë nga Macedonia e Veriut, duke pohuar se deklarata e Macronit ishte dedikuar për Shqipërinë e jo për rajonin. Mendoj se nuk duhet të marrim mesazhe nga deklarata e Macronit për shkak se ai ishte për vizitë dypalëshe në Shqipëri dhe nga që mesazhet ishin dedikuar për Shqipërinë e jo për rajonin. Derisa partitë më të mëdha politike në këtë periudhë intensivisht janë duke menduar për datën e zgjedhjeve të ardhshme presidenciale dhe parlamentare, duket se në plan të dytë mbetet çështja e ndryshimeve kushtetuese. Afate që qeveria i kishte planifikuar për ndryshimet kushtetuese ishin që të bëhen deri në fund të vitit, kur pritet të përfundojë procesi i skriningut të Komisionit Evropian për Macedoninë e Veriut. Ndërkohë, procesi në kuvend nisi më 18 gusht, por kryeparlamentari Talat Xhaferi ndërpreu seancën për shkak se koalicioni i qeverisës LSDM-BDI për momentin nuk mund të sigurojë shumicën e domosdoshme prej 2/3 për hapjen e kushtetutës.